Mungesa e kapitalit njerëzor në vendin ton ka sjellë reagimin e supermarketëve italian, të cilët së fundmi po ndjejnë pasiguri për të bërë ballë vështirësive ekonomike. Presidenti i Konfindustrisë Italiane në vendin ton, Sergio Fontana, thotë se qeveria duhet të ndërhyjë në mënyrë të menjëhershme, duke nisur nga formimi i të rinjve, pasi sipas tij nevojat e supermarketit janë orientuar drejt digitalizimit. Shqipëria duhet bëjë shumë për formimin e të rinjve, pasi mundësit janë të mëdha për punësim dhe zhvillim karriere në mënyrë që të mos përballemi me valën e largimit masiv të rinjve që tashmë ka nisur të ndihet. Qeveria gjithashtu duhet të ofrojë lehtësira fiskale për supermarketit në mënyrë që punonjësit kenë mundësi për paga më të mira dhe të rrisim kështu mirëqenien. Nga ana tjetër, ambasadori italian në vendin ton, Fabrizio Bucci, tha se në vendin partner të shkëmbimeve tregtare nevojitet formimi profesional në kapitalin njerëzor. Ndërhyrja duhet në formimin e të rinjve, investimet janë të rëndësishme, por na duhen njerëz, të mbështetemi në personel që jetojnë në Shqipëri. Janë shumë njerëz që po largohen, por Shqipëria ka të ardhme nëse e mban këtu kapitalin njerëzor dhe të ndihmojmë italianët që duan të investojnë. Punonjësit duhet të formohen në mënyrë të vazhduar dhe duhet të trajnohen brenda ndërmarrjeve. Rritja e pagave do t'i mbajë brenda të rinjt. Sipas studimit të ndërmarrjeve italiane në vend, Shqipëria ofron vështirësi në gjetjen e njerëzve të kualifikuar, duke i detyruar këto supermarrje të punojnë me rendiment të ulët, si pasojë mungesës së njohurive për gjuhët e huaja dhe aftësive teknologjike.